qohë kujtimi. Kam një plak. Kje këtu, kapi që këtu. Edhe këta dy. Për ndërë kësaj dite, që për ndërë është një përkujtimore e madhe, unë të fjallën viktimë, kam shumë të rëndë, në faktu e përdojnë të jevejtarët, unë kam shumë të rëndë viktimë, se ata asu rëzu në shkam, asu mytë në detë, ata i vranë këtu që si shë fabrikë, i vranë këtë vend, dhe më shumë ka qenë tja, i ndërtesh ka qenë këtu, dhe nuk ishte një fabrikë që të bojnë një dëmëntil, për ashtu usolën, ashtu e banë, dhe me vjen keq, ne dhe i kujtojmë gjithmonë, po vjen keq edhe për këto, që bëjmë këto lapidarë dhe nuk vjen një herë që ta thonë një lafë, që në bashkëm ne atë të regonë që frikacanë në të moment,